140 objekte të ndërtuara pa leje në bregdetin e Vlorës janë prishur sot gjatë një aksioni të urdhëruar nga kryebashkiaku Shpëtimi Gjika. Aksioni i dytë, pas atit të zhvilluar para zgjedhjeve të 23 qeshorit, nisi në zonën e Jonufrës, ku në mbështetje të inspektoratit ndërtimor, ishte dhe policia e shtetit dhe ajo bashkiake. Aksioni radhës pas këtij të sotmit, pritet jetë edhe më fort dhe i bujshëm, pasi do të përfshihen minimolet dhe ndërtimet fare buzdetit. Ardian Musta, nën kryetari i bashkisë Njëreshe dhe shefi urbanistikës, tha se ky është aksioni i dytë dhe qëllimi kryesor është pastrimi i territorit të plazhit, ambienteve publike dhe vijës bregdetare të pushtuara së fundi nga ndërtimet pa leje që prishin imazhin e turizmit. Jeni duke asistuar në aksionin e dytë realizuar nga bashkia Vlorë në kujdesin e veçantë të kryetarit saj Shpëtim Gjikas, pasi aksioni i parë realizuar në plazhin e Vjetër dhe Pyllin e Sodos, për të prishur të gjitha ndërtimet pa leje që janë në vijën bregdetare, ku janë evidentuar gjithsej rreth 140 ndërtime, të cilat në një kohë shumë të shkurtur do të azgjësohen të gjitha. Bashkia Vlorë është vendosur për të mbrojtur territorin dhe mjedisin që administron vetë. Ndërkohë, shprehim dhe vendosmërinë tonë që nuk do të lejohet asnjë ndërtim pa leje dhe do të prishen të gjitha ndërtimet që janë realizuar gjatë kësaj kohe të tranzicionit. Rregulli vendosur urdhëron në këtë mënyrë që të gjithë pronarët e objekteve të prishura do të pastrojnë vetë zonën, duke hequr mbetet inerte, ndërsa për ato objekte që nuk janë identifikuar pronarët, do të ndërhyjnë drejtoritë e linjës në jurisdiksionin e Bashkisë së Vlorës.